cabra y la alta puñeña. Mi broma, mi broma, mi broma, mi broma. Ale, ta si arom grua e tani. Oh yeah, ale, po të në me. Se keni punë, keni punë, po me të përcinë dhe që i shani. Po vemi kongën të që ke. Me arom grua e fillo darka. Po, shu fillon dasma. Sot ishte një ditë interesante. Më pëlqeu paraditja. Në fakt, e dini pse? A e dini pse vajza më mbrapsht? Se janë ato që mblidhen atë sallën atje. Mblidhen kokrën e lëkut. Kishte seancë plenare. Parlamenti zgjeu sot. Po në gjithë atë val të zgjerë që bëri, shkëputëm një dy gjëra të vogla. Shumë interesante. Më fal. Aroma diçka. Më mbrapsht përshëndetje ministrin sonë sonë në Glan. Hi. Ta mbyllim të muhabet. Amon, më kujtoj që bëm atë që kanë këto shpërbime për telefon. Po. Më shkruaj show im, çoj listën e shpërbimeve që morën këto. A di sa shkon vitmit pas halla? Hami. O lele s'po ta them. Çemër. O sa lekut e. U mi momë. Po më vjen kapina. A dhe më liruar. Në fakt e përditshme çdo njeriu është sa intelektuale, aq edhe në fjalorin jargon, pa edhe me qasje sociale interesante. Ndryshe është qasja e profesoresh doktoresh Monika Kryemalli. Ashtu? E cila doli sot në parlamentin shqiptar dhe tha dy pika. Faste hodhi çizmën e dytë. Jo! I hodhi dorezën e Edi Ramës. A di që i tha apo jo? Po si bën se Edi Rama ka dorën e madhe? Digjini pak, digjini pak se çfarë tha. Veçën andej fillon dhe përdor jargonin e tij eloquent, së shquhet për oratori, ndaj pedagogëve duke i quajtur qenër. Një sekond, pra Edi Rama bëhet fjalë, ju pas kështon pedagogëve qenër. Një sekond, se kam, njëherë e kam me jargonin eloquent. Nuk kam njohë dhe i tani në i gomis me jargon eloquent. Gomis njështë, ore, qaj të po? Ne, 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 nuk gjuhet të... Nuk që nga bimë dhe e lepte. Nuk më thush për shakon, o më lale, si e mërja u. E nuk ku e lekoenca, kjo bugur, atë e. Të njëri një pak të kë pjesa e dytë. Qenër. Qëfar është qeni? Qeni. Kanis lupus familjaris. Mona! Në fakt, qeni është një kafsh besnike. Ashtu është. Dhe qeni, për mendimin tim, njerëzit sot, hargjojnë shumë para për të mbajtur, për të ushqyer. Pa, pa. Dhe për të kaluar momente shumë të mira me të. Me qenin, pa. E kuptuat se ju mbja qasë më thoshit për qenin, ju për qenin po vetla, ju po panikyre, pedikyre. E të gjuat se që e qenin. Ama, Mona. Do kishim vdek një randë, kishim vdek. Mona. Sot ka njës janë gjën para për qenin e tyre. Kaca qenë në administrat, minon. Që jo qenë, po qeni biri qenit. Një sekot se më bëjmë me shenë nga regjia që s'kam baruar akoma. Ka pra? Qa ka thënë? Kalon ke macja. Por ka dhe nga ata qenë të cilët nuk e din se ç'do të thotë ti është qen. Jo. Sepse një kryeministër i cili përdor bashkëpunëtorët e tij si qen për të kafshuar shokët e tyre, sigurisht që e di shumë mirë se ç'do të thotë qen. Në qoftë se ti në qoftë se ti, jo, se mbrëma. Në qoftë se ndonjëri ka opozita, i afrohet vilës të Surrend. Edi Rama ka shumë të drejtë i thotë bashkëpunëtorët, skape. Një sekonde i e këtë të fundit, të përhet është njëzën, ma prishe kompozimin. Ishtë i qenit, është i shtranë. Një sekonde. Po, vete, sa të gjitha të rhejnë. O, të lutëm. Po, kjo nuk vjen për Rottweilerin, për Dobermanin, që nuk kanë bishë. Për para si tiki, të ma vesh një e këtë pjesë të fundit, që një qenë që është qenë, e di që së qenë, që ka, që ishtë dhe njërë të lutëm, pa dhe. Që ka dhe nga ata qenë, të cilët nuk e di se çdo të thotë, ti është qenë. Stop, stop, një sekonde, një sekonde. Se ka pak jo qenë që lëpijen si matë, nuk përdo të. Ka qenë që apëjnë mau, po ti je qenë mau, po je qenë, po je qenë, o qenë, je qenë. Një sekundë, bashkoj vazhdimin. Një kryeministër, i cili përdor bashkëpunëtorët e ti, si qenë për të kafshuar shokët e tyre, sigurisht që e di shumë mirë se çdo të thotë qenë. Kryeministri ka përdor bashkëpunëtorët e tij. Jan pa fjalë, jan pa. Jo, një sekondë. Lutem pyet pak kryeministrin. Mos kanë një bashkëpunëtor që e ka qenë tartufi se është një shkuj. Do të shkruaj një fjalë. Shkruaj. O, no, more vesh gjithë ona. Se e bën më nuk. Kryeministri. A ulona. Ah,
kështu, bak që manqës, normal. A unë në fjallin qenë, e kuptove? Po, qenë, maje qenin, maje qenin. Qenë. Lidhe qenin tipo qenin. Po, pirasim për qenin, po, në qenin. A dhe thakë, kërministë Edi Rama ka ca qenë, ca bashkëpundor, që i përdor si qenë, për t'i lëshuar kundër shokëve ti. Jo, re. Që dha, papo. Ajde, ajde. A i thot bashkëpundor i ti, skape. Skape, du, skape atje bugër. Po, a i ka me raca, a ka pupën, a ka rëzani. Qa ka dashë të thotë Mona me këtë fjali brënda qenit, kupton? Se që do jetë një gjithë shu, e vetja që i ka djekë diku, oke, po se nuk e shu popull, vox popull, kjo me thotë që qajmë halet e njerëzve. Se parlamenti është për qajmë halet e njerëzve. Unë them që duhet të gjithë kush nga ato qeni është vërsullë opozitës. Kush nga ata dy për rreth. Nese, nuk e la me kajtë parlamenti shqiptarë sot. Voli, me leo t'i lëqisë emrë se du t'jem exakt të mokë përsa. Mi thuaj. Endri Hasa, është kjo që gjyti me vesë kryeministit. Kry vesëve? Po, doli qonkom. Sa vesë hodhi sot? Një sekund. Doli sot Elisa Spiripali, tha, ikë mor kokë vesë, tha. Jo, qëke. A i mund tjetë gjithë shka për kokë vesë, jo. Qa i tha, nga për masë, dhe onë se është bjallë, në pusë. Po të vezë është kërë e ke kokën si vezë, a i është psion. Ajo i tha kokë vezë. Më falë, më thuët mua kokë vezë. Atere, ajo i tha kokë vezë. Si e ke kokën si vezë? Me lezë ishtë, tha këtë të qohën pak unë. Më thëmë, me lezë, profesor, i tha gramodi po qua. E i tha, ti moj, na fije. Pas kanë qenë të lujtë film arë sot. Nuk di të atunë të di bekën, ajo si lo. Ju a kam zili. Edhe pasajt, po, kamrat nuk e transmituen Alona Dhoni dhe filloj kënga. Lartë nga stanë e të kurë vene, o që o bane e male. Alona, e di qëfar këngë është kjo? E, vazhdojt e gjithë parlamentin bari njësër. Alona, e di qëfar këngë është kjo? E di? Jo. E janë nga Vlora, minon si shke emri ti, Alona, Vlora. Alona, Alona Limanit, e di Alona për këthimin e emri tatë? Po, e di. Ata kam thënë. Porti i Vlorës. E, një një pak. Një njeri që antar kryesie të Partisë Demokratike bëri atë të vezës. Mirë, të lumtë në hyrë. Këtë kokë vezën këtu që goditi me vezë në Parlamentin e Shqipërisë e bëri antar të kryesisë së Partisë Demokratike e vetëm ja merit. Është një fat i madh për mua që do të tund të bekun sonte për udhëheqjen. Vjen këtu, na bën moral, kush do të thoni ju? 5 milion euro që i doganës, që nuk da i vithë të do të asme lezet, po i vithë të pa lezet. Në që mos e këtë ndër për e dhe parë në filmë? Po një 15-16 vjeqë është akullësime. Po kjo është denjë për të bërë filma, se si na fijet, i thurnin ladhë dhe Skënderbeut, duke krahasuar shefin me Skënderbeut, duke i thurë lavde dhe duke u lëpirë për të ngjitur në maja. Këto janë nafijet e Edi Ramës. Si nafija nuk e tund asnjë në fshatin tonë, o që kusiko. Nuk është nafija problemin vetë vete. Problemi është që ku nafija që kapet me ata 2 trektarët ju mori 500.000 e mbani me në videon që ju nëzori, në vend që të shkojnë në burg, promovohet, dhe në burrët që bëra 5 milion në dogana, po ne kemi në soj? Pa fisi tyre ka tundu brez, pas brezi e është kusila. Që këtë parti do ecësh për pare vetëm po t'jesh në afije, dhe po t'vjedhësh. O, ju kam zilim, o prizori. Si të morë gjitha të negrë muaj. Të i këpute e dhe një të shame një tjeri, lale është. Ajde, lale, ajde, dhe sot. Marshallah. Jo kete baldit të muaj, mbesit të kanë rënë. Ha, të kjeljen, ha. Qiko, njësën, ore, se nuk e bërë një këshur? Te e në nëshën parlament, kam një propozim tjetër. Mos rinë këshu qeveria gjithë. Bërë një këshu... Kapqe. Jo mërjo, këshu një si bufe. Me finger food, me këto ushime, me... Ikë mërë legjet... Këshu ka përë këtë qoftët? Ikë mërë hajduk! Pa jo që mlatharis është, kur qohë do njëri thotë, të ndërruar kolegë, të ndërruar deputet, ju jeni hajdut. Po ti sa po thejë të ndërruar minon? Të ndërruar minon, sa po e thakë. Po pëse jeni bërë kështu mërë? Po pëse mërë në nëndzit faqje mërë që a bëni? E di që do të bëni me ju, apëja? E di që do bëhet me ju? Unë do të kësha hapë një fasonerime. U kësha dhe gjithë e ka një makin qepse.
Breke kanadire. E, kthehemi vetëm pas pak. Telefononi në 042 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos haroni dhe numrin tuaj të celularit. Jeni të lodhur nga avokatëri tuaj? Ju kërkojnë para çdo ditë sepse kanë folur me prokurorin ose gjyqtarin? Sot ka një zgjidhje. Mund të marrësh një avokat pa paguar. Të gjitha paguhen në fund fare pasi ti të mbytur procesi gjyqësor në bazë të një kontrate. Madje ADCA paguan për ju gjatë gjithë procesit gjyqësor. Ju nuk keni nevojë të fusni dorën në xhep. Mos harroni që ADCA ka zyrat e saj në gjithë Shqipërinë. Telefonojeni